Ju përshëndes dhe mirë se vini në këtë edicion informativ, ku ndër të tjera do të ndiqni. 14 maj 2023 presidenti dekreton datën e zgjedhjeve vendore dhe kërkon që palët të presin ato me prulësi, si dhe të tregojnë pjekuri politike. Vdekja e Lar Kurtit, prokuroria rrezon agjencinë e mbikëqyrjes policore në shtetim për veprime arbitrare dhe mosdhënien ndihme, si dhe dekleron se ka administruar provat për zbardhjen e ngjarjes. Rama dhe Çuçi japin dorëheqjen krerët e opozitës Berisha dhe Meta, e cilësojnë vrasjen e 32-vjeçarit Lar Kurti, një krim shtetëror që policia përpiqet ta fshehë atë. Java e dytë e bojkotit mësimit në universitete, pedagogët sërish në protest, letër Begaj dhe Ramës adresoni problemet tona. Edhe Banka Botërore kritikon amnistin fiskale, i kemi bërë vërejtje tona, ka shumë risqe, qeveria të përpiqet të minimizoj. Konfindustria kundër paketës fiskale 2023 të kontrollohet kontrabanda e naftës të mirë menaxhohet sistemi energjetik. BBP të rrezik i shtuar për detyrimet prapambetura, raporti KLSH-s, qeveria ka shpenzuar 2.5 milion euro për pagesat vënuara vetëm në 2021-shin. Fiton zgjedhjet brenda Partisë Konservatore Rishi Sunak do të jetë kryeministri i ardhshëm britanik. Sfida e tij kryesore, ngritja e ekonomisë së vendit. Shëmë dhe një mëgjërësi zhvillimet kryesore, presidenti Bajram Begaj ka dekretuar 14 maj në vitit 2023, datën kur do të zhvillohen zgjedhjet lokale në vënd. Është koha për të demonstruar për kushtim dhe bashkëpunim, ka theksuar presidenti, ndërsa i kaftuar palët të shkojnë drejt kësaj date me prulësi dhe respekt. 14 maj 2023 të gjithë qytetarët shqiptarë me të drejtë të vote, thirrën të votojnë për të zgjedhur kryetarët e bashkive të vendit. Presidenti Republikës Bajram Begaj ka firmosur dekretin, duke caktuar 14 majin e vitit ardhshëm si datën e zhvillimit të zgjedhjeve vendore. Kreu i shtetit e vlerëson shumë të rëndësishme periudhën deri në zgjedhje për përmbylljen me sukses të kësaj sfide demokracie për institucionet, partitë politike dhe gjithë shoqërinë shqiptare. Ai thekson se është koha për të demonstruar përkushtim dhe bashkëpunim institucional, pjekuri politike dhe përgjithshmëri qytetare. Në këto kushte, presidenti Begaj nxit të gjitha palët që të shkojnë drejt kësaj date, me përulësi dhe respekt ndaj qytetarëve dhe kundërshtarëve politik. Një thirrje të veçantë presidenti Republikës u drejton zgjedhësve, duke i ftuar të marrin pjesë në zgjedhje. Sipas tij, votuesit nuk duhet të anashkalojnë detyrën qytetare të mirë informimit mbi alternativat politike dhe ushtrimit të drejtës së votës, të pandikuar nga interesa që cënojnë votën dhe vullnetin e lirë. Një apel kreu i shtetit shqiptar ia drejton edhe Komisionit të Reformës Zgjedhore, i cili nënvizon se ka detyrimin të përshpejtojë punën dhe të adresojë në kohë të gjitha çështjet e dala nga rekomandimet e raportit të OSBE Odirit. Presidenti Begaj vlerëson nevojën e vendosjes së normalitetit politik në pushtetin vendor dhe u bën thirrje partive politike që të shkojnë në këto zgjedhje me alternative politike serioze e konkurruese, të cilat kanë në qendër të vëmendjes qytetarin dhe standardet më të mira demokratike. Për të mbërritur në dekretimin e datës së zgjedhjeve, presidenti Begaj ka zhvilluar më parë takime konsultative me drejtues të partive parlamentare. Vdekja e Lar Kurtit vazhdon të përplasë institucionet, ndryshe nga Agjencia e Mbikëqyrjes Policore që shfaqson uniformat blu. Prokuroria ka regjistruar një procedim penal për veprime arbitrare dhe mosdhënie ndihme. Organi akuzës bën të ditur se ka administruar të gjitha provat dhe dëshmit me qëllim zbardhjen e ngjarjes. Agjencia e Mbikëqyrjes Policore deklaroi se policia nuk ka kryer asnjë veprim të kundraligjshëm gjatë shoqërimit të Lar Kurtit, i cili vdiqte teksa ishte ndaluar nga uniformat blu. Por Prokuroria e Tiranës duket se nuk bie dakord me këtë përfundim. Kjo përderisa institucioni akuzës së kryeqytetit njoftoi zyrtarisht se po eton për dy vepra penale, kryerje të veprimeve arbitrare dhe mosdhënie ndihme. Prokuroria sqaroi edhe veprimet hetimore të kryera për të hedhur dritë mbi vdekjen e 32-vjeçarit, për cilin nuk është ende e qartë se pse u ndalua nga policia dhe u shoqërua në komisariatin 3. Deri në këtë fazë të hetimit janë administruar kartela mjekësore shtetasit Lar Kurti, proces verbal i kqyrjes së kufomës, pamjet filmike të regjistruara nga kamerat e sigurisë që nga momenti i konstatimit dhe deri në dërgimin e tij për ndihmë mjekësore pranë qendrës spitalore universitare të traumës. Gjithashtu janë pyetur shtetasit që kanë qenë me viktime në minutat e shoqërimit dhe të gjithë punonjësit e policisë që kanë kryer veprime me shtetasin Lar Kurti, njofton prokuroria. Disa orë pas i riu ndroi jetë, institucionet njoftuan se teksa ndiqej nga policia, ai gëlltiti një qese brenda së cilës dyshohet se kishte drogë. Prokuroria deklaron se në stomakun e të riu të zbuluan gjurmë kokaine.
Është administruar akti i ekspertimit kimik i kryer nga një grup prej 5 ekspertësh, nga i cili ka rezultuar se në mbetjet e qesës së gjetur në stomakun e viktimës, gjatë kryerjes së autopsisë, ka pranitë lëndës narkotike kokainë. Pavarësisht këtij deklarimi, ende nuk është e qartë nëse Iriu ndroi jetë nga overdoza apo shkaqe të tjera, pasi poshtohen zëra dhe po dalin në dritë fakte që ngren dyshime se ndaj 32 vjeçarit mund të jetë ushtruar dhunë. Ngjarja në fjalë, përplasje dhe institucionet pasi policia tha se e dërgoi Kurtin me shenja jete në spital, ndërsa mikët këmbgulën sa i mbriti pa jetë. Publikimi një fotoje të Kurtit në shtratin e spitalit me serum në krah nga kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha ka ngjallur dyshime të forta. Për këtë shkak, prokuroria thotë se po hetojnë edhe bluzat e bardha të spitalit të traumës. Grupi hetimor me qëllim evidentimin e të gjitha rrethanave dhe shkaqeve të vdekjes së shtetasit Lar Kurti do të administrojë pamjet filmike të urgjencës në qendrën spitalore të traumës. Pyetjen e personelit infermiero mjekësor që kanë pritur dhe janë marrë me trajtimin e shtetasit Lar Kurti, përfundon institucioni akuzës. Ndërkohë, News 24 ka zbardhur edhe dëshmitë dhëna përpara hetuesve të efektivëve të policisë, të cilët janë shoqëruar mbrëmjen e datës 19 tetor në komisariat për sa i takon Lart Kurtit. Ndërkohë, lidhemi me Igli Çelmetën në lidhje të drejtë për drejtë për të marrë detaje dhe informacione të tjera. Igli, përshëndetje. Përshëndetje Inga. Kemi zbardhur detajet të reja lidhur me hetimit për ngjarjet e 19 tetorit ku 32 vjeçari Lar Kurti pas ndalimit dhe shoqërimit nga policia, nga efektivet e patrullës së komisariatit nr. 3 në Tiranë dhe pas mbërritjes në komisariat ndroi jetë. Detajet e reja janë zbardhur nga hetimet dhe kemi arritur të sigurojmë dëshmitë e efektivëve të cilët shoqëruan Lar Kurtin mbrëmjet e 19 tetorit. Ndërkohë, efektivi i cili e ka ndaluar dhe e ka shoqëruar në 32 vjeçarin Lar Kurti ka deklaruar para hetuesve, para grupit hetimor të agjencisë së mbikëqyrjes policore se mbrëmjet e 19 tetorit në orën 23:07 minuta së bashku me dy kolegët e tij po patrullon në rrugën Rizat Çuka dhe në një moment kanë konstatuar një të ri i cili po qëndronte në ambientet e jashtme të një biznesi privat. Efektivi deklaron më tej duke thënë se i ka kërkuar të riu Lar Kurti se çfarë po bënte dhe çfarë po pse po qëndronte në atë vend i ka kërkuar një mjet identifikimi i cili ka thënë nuk ka mjet identifikimi. Më pas, sipas dëshmisë para agjencisë së mbikëqyrjes policore, polici thotë që i ka kërkuar të riu dhe ka pyetur nëse ka sende të kundralishme dhe në këtë moment polici ka dalë nga makina dhe në momentin që ka dalë nga makina, i riu 32 vjeçari Lar Kurti është larguar me vrap duke ju shmangur patrullës së policisë. Gjithmonë sipas dëshmisë së policisë dhe më tej polici vijon në dëshminë e tij duke thënë që 32 vjeçari është larguar me vrap dhe ky e ka ndjekur dhe e ka ndaluar në ambientet e jashtme të një marketi në rrugën e Don Boskos. Në këtë moment policia vjen dëshminë e tij dhe thotë që në momentin që e kanë neutralizuar dhe kanë ndaluar 32 vjeçarin, të dy janë vrëzuar në tokë. Një moment kyç në dëshminë e policit, e cila është kontradiktore edhe me deklaratën e MP-s, pasi më tej policia deklaron që janë ofruar edhe dy kolegët e tij në vendin e ngjarjes ku ndaloi Lar Kurtin dhe në momentin që janë ofruar dy kolegët, policia thotë që një nga kolegët e tij ka vërejtur që Lar Kurti ka pasur probleme në frymarrje dhe më pas është rirë në tokë dhe e kanë ngritur dhe e kanë vendosur në makinë dhe jo në makinën e shërbimit, në një makinë tjetër. Pra kanë qenë katër efektiv policia ata të cilët e kanë ndaluar të ndjerin? Pra dy efektiv dhe dy të tjerë që janë bashkuar, tre efektiv, dakord. Po, personi e policë efektivi i cili e ka ndaluar përpara marketit dhe dy efektive të tjerë të cilët e kanë ndjekur nga me makinë nga pas dhe kanë bërritur në vendin e ngjarjes ku e ka ndaluar efektivi dhe në momentin që një nga efektivet ka vënë re që 32 vjeçari Lar Kurti nuk bushte me frymë dhe kishte probleme shëndetësore, e kanë marrë dhe e kanë futur në makinë që ai të ndiejë më mirë. Kjo është deklaratë e dhënë nga vetë efektivi i cili e ka ndaluar. Pra, por në deklaratën zyrtare të agjencisë mbikëqyrjes policore thuhet që 32 vjeçari u ndjek keq në ambientet të komisariatit nr. 3 në Tiranë. Por, dakord, po kur ka qenë momenti që 32 vjeçari ka gëlltitur sipas deklaratave dhe informacioneve qeset që përbënin lëndë narkotike, që ishte një në fillim, tani ka dalë që janë dy, Këto janë deklaratat të dhëna nga prokuria dhe nga MP të dyshuara që 32 vjeçari ka gëlltitur lëndë narkotike, por nga dëshmia që kam siguruar, asnjë nga efektivet, të tre efektivet që kanë ndjekur Lar Kurtin, nuk kanë deklaruar që kanë parë në një moment që 32 vjeçari të gëlltiste lëndë narkotike. Nuk e kanë parë këtë gjë dhe në momentin që është ndjerë keq e kanë futur në makinë dhe kanë lajmëruar drejtorinë vendore për ndihmë pasi 32 vjeçari ndjehej keq. Pas disa momentesh kanë ardhur dy patrulla të tjera
edhe një nga patrullat e ka marrë Lear Kurtin dhe e ka dërguar në komisariatin numër 3 në Tiranë, kurse tre efektive të cilët e pikasën në fillim nuk e kanë dërguar në komisariatin numër 3 pasi kanë fijuar të kontrollojnë rrugën për të parë gjithë itinerarin që ndoqi gjatë ndjekjes së 32 vjeçarit Lear Kurtin, nëse ka hedhur sende të kundralishme në tokë apo jo. Dhe nga kjo ky veprim i policisë dhe nga kyçja e vendit të ngjarjes dhe gjithë itinerarit që kanë ndjekur Lear Kurtin nuk kanë gjetur asnjë send të kundralishëm dhe në deklaratën e tyre të tre efektivet kanë thënë që nuk kanë parë që 32 vjeçari të hidhte ndonjë send të kundralishëm në tokë dhe të gëlltisë ndonjë lëndë narkotike siç është deklaruar nga prokuroria dhe agjencia e mbikëqyrjes policore që dyshon që 32 vjeçari ka gëlltitur lëndën narkotike. Mëtej, në deklaratën e tyre tre efektivet kanë deklaruar që Lear Kurtin e morën dhe e dërguan në komisariat patrullat tjetër dhe janë marrë në pyetje edhe efektivet e patrullës tjetër, të cilët kanë deklaruar se gjatë rrugës të Lear Kurtin ndjehej keq në momentin që kanë burritur në komisariat, Lear Kurti nuk donte që të dilte nga makina dhe është mbajtur fort në sendilje, por ato me vështirësi deklaronin që e kanë nxjerrë nga makina dhe e kanë çuar në ambientin e komisariatit numër 3 ku aty sipas dëshmisë së efektive Lear Kurti është ndjerë keq dhe ka pasur të dritura dhe menjëherë kanë vijuar të japin ndihmën e parë si gjithmonë sipas dëshmisë së efektive që e kanë shoqëruar dhe kanë kërkuar ndihmën e ambulancës, por sipas tyre ambulanca është vonuar dhe nuk kishin mundësi kohore që të prisnin ambulancën dhe e kanë dërguar vetëm me mjetet e policisë në spitalin e Tramës. Por burimi për News 24 më bën me dije se ambulanca ka mbritur në komisariatin numër 3 në Tiranë dhe ende nuk dihet pse kjo deklaratë e AMP-s, po ashtu edhe deklarata e policisë është kontradiktore dhe ka mospërputhje me të vërtetën, pasi ambulanca ka mbërritur në komisariatin numër 3 në Tiranë, por nuk dihet sepse nuk e ka marrë trupin e 32 vjeçarit, pasi burime të sigurta bën me dije News 24 se 32 vjeçari kanë ndruar jetë në ambientet e komisariatit numër 3 në Tiranë. Ndërkohë, të gjithë këto deklarata, dëshmitë e policëve që e shoqëruan dhe që e ndaluan, por edhe deklaratat e AMP-s kanë mospërputhje, po ashtu edhe me deklaratën e prokurorisë, e cila sot ka filluar procedim penal prokuroria e Tiranës për veprime arbitrare dhe mosdhënie ndihme. E qartë, faleminderit Igli për të gjitha detajet e përcjella drejt për së drejtin. Faleminderit juve. Mirë, ecim më tej, shohim të tjera informacione. Kryedemokrati Sali Berisha i ka bërë thirrje qytetarëve të mos ndalin protestat për vdekjen e Lear Kurtit brenda komisariatit policisë. Gazeteria Blu Berisha tha se 32 vjeçari është vrarë për së dyti nga Edi Rama, Bledi Çuçi dhe Art Veliu. Onoke më mbytën, ishte klithma para se të jipte shpirt sipas dëshmitarit të pranishëm në vend ngjarje dhe mikut të Lear Kurtit. Kreu i PD-s Sali Berisha hedh akuzat të forta ndaj Edi Ramës, Bledi Çuçit dhe Ardi Veliut, se janë autorët e mashtrimit publik të vrasjes së Lear Kurtit. Sipas kryeministrit, 32 vjeçari u vra për herë të dytë nga qeveria shqiptare me manipulimin dhe mohimin e së vërtetës. Viktima u deklaruaj dyshim për delinkuent me urdhër të Edi Ramës dhe Bledi Çuçit. Ardi Veliu deklaroi se policia e çoi të gjallë në spital. Me urdhër të Edi Ramës dhe Bledi Çuçit, një lloj si shpellat e mafjes më u bë me super urgjencë kundërshtim me ligjin, autopsia vetëm për të fshehur të vërtetën. Me urdhër të Edi Ramës dhe të Bledi Çuçit, u gjet qesja plastike me drogë në stomakun e viktimës. Me urdhër të Edi Ramës dhe Bledi Çuçit, u tha se ai vdiq nga overdoza. U vra për zdyti. Gjithashtu, gjatë deklaratës për mediat, Berisha i bëri thirrje qeverisë që të dëgjoj kërkesat e pedagogëve dhe të plotësoj kërkesat e tyre. Rrogat e pedagogëve të universiteteve tona s'mund t'jen asnjëherë dhe kur më të ulta se ato të Prishtinës. Se buxheti shkencor do të shumë fishohet, se çdo student do të marrë të paktën 100 euro subvencion për shtrejtimin e jetës në kushtet e sotme, se liria akademike, se komisart, kancelart famzi dhe antart militant të bordeve do të largohen me njëherë nga universitetet. Ish-kryeministri u bërë një apel të rinjve shqiptarë që të protestojnë për gjendjen ekonomike të vendit, për ikjen e të rive, për papunësinë, mungesën e arsimit dhe shëndetësisë.
Kreu i Partisë Lirisë bën përgjegjëse policinë për vdekjen e 32 vjeçarit Lar Kurti dhe ngre shumë pyetje që hedhin hije dyshimi mbi rolin e policisë në ngjarje që nga vendi ku vdiq. Autopsia e kryer përpara kohë, mospritja analizave toksikologjike për të përcaktuar nëse lënda që thuhet se gëlltiti Lari ishte kokainë. Megjithatë, Rama dhe Çuçi duhet të dorëhiqen pas ngjarjes, ndërsa Ardi Veliu duhet procedohet si manipulues. Kryetari i Partisë Lirisë Ilir Meta e cilësoi krim flagrant shtetëror, vdekjen e 32 vjeçarit Lar Kurti dhe akuzoi se policia po përpiqet ta fshehë këtë krim. Të shumta ishin pikpyetjet e zotit Meta për rastin, që nga dita e parë kur policia dhe spitali dhanë deklarata kontradiktore mbi vendin ku i riu humbi jetën, deri tek ndryshimi i shkakut të vdekjes së tij, kryerja e autopsisë para kohe dhe dalje në konkluzion se kishte gëlltitur kokainë pa pritur analizë toksikologjike. Cila është arsyeja që policia deklaroi se i riu vdiq në spital? Cilat janë arsyet që autopsia u bë para kohës detyruar me ligj dhe u bë nga një ekspert i vetëm, ndërkohë që duhet bëj nga një grup ekspertësh? Duke qenë se vendngjarja ishte jo më larg se 100 metra nga spitali i traumës, pse nuk u transportua direkt në spital? Si është e mundur që edhe në krivatin e spitalit Lar Kurti ka qenë me pranga në duar? A kam patur kamera trupi punonjësit e policisë dhe çfarë evidentojnë ato? Nëse është e vërtet që i riu ka gëlltitur qesën, përse nuk u pritën analizat toksikologjike për të vërtetuar llojin e lëndës narkotike dhe sasinë e saj në gjak? Përse u ndryshua versionin nga sëmundje zëmëre në epilepsi e më pas te gëlltitja e qesës? Ndërsa e cilësoi tronditës e dëshminë e shokut dhe nënës së Tariot, të cilët ngrenë gishtin e akuzës mbi policinë, kreu i Partisë së Lirisë shkoi më tej dhe kërkoi të mbahet përgjegjësi politike për ngjarjen. Meta kërkoi dorëheqjen e kryeministrit dhe ministrit të brendshëm. Kjo situatë kriminale që ka mbështetës dhe frymëzues personalisht Edi Ramën ka vetëm një zgjidhje: largimin e menjëhershëm të Edi Ramës, ministrit të brendshëm Çuçit, si përgjegjës kryesor të krimeve shtetërore të përsëritura. Të procedohet Ardi Veliu, manipulues i disa ngjarjeve shumë të rënda kriminale të policisë së Edi Ramës. Prokuroria duhet zbarë tërësisht ngjarjen jashtë çdo ndërhyrje dhe presioni qeveritar dhe policor. Avokati popullit duhet bëjë sa më parë transparencën. Koha nuk pret për të parandaluar vrasje të tjera të qytetarëve nga policia e patronazhistëve të Edi Ramës. Ka hyrë në javën e dytë bojkoti mësimit në universitete dhe pedagogët dolën sot sërish në protest ku ripërsëritën kërkesat e tyre. I dërgojnë letër të hapur Begajt, Ramës dhe ambasadorëve për të adresuar problemet e tyre. Ka hyrë në javën e dytë ndërprerja e procesit mësimor në auditore, pasi pedagogët edhe gjitha universiteteve të vendit vijojnë protestën. Ata kanë manifestuar edhe këtë të hënë para korpusit të Universitetit Politeknik, ku nëpërmjet një letre të hapur, drejtuar presidentit, kryetarës së kuvendit dhe kryeministrit, kreu i sindikatës kërkojnë në emër të akademikëve protestues plotësimin e kërkesave të tyre. Ai deklaroi se kërkesat që kanë nuk janë vetëm të karakterit ekonomik, por kanë në fokus edhe studentët, që kërkojnë një mësimdhënie më cilësore. Mbështetja financiare e shtetit për institucionet e arsimit lart publik ndikon drejt për drejti në zhvillimin bashkëkohor të shkencës, teknologjisë, panoramës ekonomike e sociale të vendit, si dhe në ambicet e rinisë shqiptare për një edukim universitar si pas standarteve europiane. Gjykojmë se mungesa vëmendjes dhe mbështetjes financiare për një kohë të gjatë nga gjitha qeveritë kanë ndikuar në largimin e rinisë nga vendi në kërkim të një edukimi cilësor. Me të njëjtat motive është larguar gjithashtu një pjesë e stafit akademik. Megjithëse kërkesat e SPOSH-s janë të karakterit ekonomik dhe financiar dhe as pak politik, qeveria është përpjekur t'i konsiderojë ato si kërkesa me nxitje politike, me qëllim delegjitimin e tyre dhe lënjen pas zgjidhur të problematikës së arsimit lart publik. A ka kuptim një inxhinier pa praktik, vetëm me teori? A e dini ju që ne punojmë me pajisjet viteve 60? Kolegu tim i kanë hequr 50% të pagës, se i hoqën vështirësinë 36% dhe vjetërsinë. Dhe më vjen turp ta përmend që një profesor merr 0.5% vjetërsinë në vit. Në 15 vjet ai merr 7.5%. Kush ka folur? A ka folur njëri? Do bëjmë rrugë, thot, 21 milion mamuras, kështu, edhe nuk paska lek për ne, për të rritur paga dhe profesorve.
Ndërsa ish deputetja e Partisë Socialiste dhe pedagoge e shkencave të natyrës Mimoza Hafizi, e cilësoi rritjen e pagës me 15% të premtuar nga qeveria si demagogji dhe të pakonsiderueshme. Atëherë 8 është demagogji, 7 mund të jetë rritje reale, ta shohim me çfarë baze e kanë bërë edhe në fund të muajit do të shohim se sa do të jetë kjo 7% që sa do të përfaqësoj realisht tek paga. Kjo 7% që është kreti papërfillshëm në raport me atë se çfarë kërkohet edhe cilat janë standardet me të cilë, ku ne duam të shkojmë. Kurse 8 është demagogji sepse 8 është një ardhur që do vi nga universiteti. Universitetet asnjëri nuk janë prononcuar pozitivisht sepse realisht është e pamundur. Akademiku Aleko Miho, që e cilësoi vetëm me prirje të majta, tha se duhet mbështetje më e madhe për arsimin publik, ndërsa shtoi se situata është e vështirë. Ai bëri thirrje qeveritarëve të dëgjojnë zërin ndryshe, pa etiketime, referuar edhe deklaratave të kryeministrit Rama ndaj kreut të sindikatës së pedagogëve Sandër Kovaçi, i cili u cilësua shiks nga kreu i qeverisë. Qeveria duhet dhe forca për të përmbushur kërkesat e sindikatës dhe nuk është asnjëherë vonë që të ulet për të ripar ligjin dhe gjithë aktet e tjera që burojnë prej tij, të përpiqet gjithmonë për mbështetjen e durë për mbarvajtjen e arsimit të lartë, të zhvillimit të vendit dhe të demokracisë në vend. Pedagogët paralajmëruan sërish protestën nesër dhe u shprehën se nuk do të ndryshojnë qëndrim derisa qeveria t'i pranojë kërkesat e tyre. Në kohën kur qeveria po konsultohet me ambasadorët e vendeve të huaja në lidhje me amnistin fiskale, Banka Botërore i bën thirrje të bëj kujdes, pasi sipas tyre ka një sër rrezikësh që e shoqërojnë këtë nismë. Sipas menaxherit Bankës Botërore, qeveria do të rrisë të ardhurat nëse kjo miratohet, por se duhet llogarisë edhe rrisjet që ajo ka. Edhe Banka Botërore, ashtu si institucionet e tjera ndërkombëtare financiare, i bën thirrje qeverisë që të bëj kujdes me amnistin fiskale për shkak të rreziqeve që shoqërojnë këtë proces. Menaxheri i Bankës Botërore Manuel Salinas tha se qeveria me këtë nismë po përpiqet të rrisë të ardhurat, por duhet të minimizohen rreziqet që amnistia ka. As you know, the government has initiated consultations on this draft law. Siç e dini, qeveria ka. E shkëpusim këtë kronik për të shkuar tani drejt për së drejti me zëvendës kryetarin e Partisë Lirisë zotin Nesho në universitetet shqiptare. Ne i bëjmë thirrje qeverisë dhe kryeministrit Rama të plotësoj urgjentisht kërkesat e drejta të pedagogëve, të shkëputet nga mentaliteti robërues i PPP-ve që po e varfëron nga dita në ditë këtë vend, duke i dhënë prioritetet e nevojshme arsimit dhe shkencës, universitete ku formohet ndërgjegja e kombit. Ne refuzojmë politikat e kësaj qeverisje të dështuar që trajton vendin ton si një territor, ku shqiptarët nuk kanë rol për të luajtur për të ardhmen e tyre, ku rinia leti iki nga vendi dhe të zëvendësohet me bangladeshas dhe afrikan, ku Shqipëria të vlerësohet vetëm nga bukuritë dhe peisazhi dhe jo nga forca ideve dhe realizimi të tyre që mundson ky popull vital. Partia e Lirisë i bën thirrje rinis studentore, të gjithë opinionit publik shqiptar, të përkrah deri në fund lëvizjen e pedagogëve, jo vetëm si një e drejtë e tyre e pamohueshme, por për një interes të madh për vendin ton dhe të ardhmen e kombit shqiptar. Ju faleminderit. Mirë, keni ndjekur këtë deklaratë të nënkryetarit të Partisë së Lirisë zotit Nesho, ndërkohë që ne i rikthehemi dhe njëherë kronikës anoncuar pak më parë se ai takon amnistisë fiskale. Edhe Banka Botërore, ashtu si institucionet e tjera ndërkombëtare financiare, i bën thirrje qeverisë që të bëj kujdes me amnistin fiskale për shkak të rreziqeve që shoqërojnë këtë proces. Menaxheri i Bankës Botërore Manuel Salinas tha se qeveria me këtë nismë po përpiqet të rrisë të ardhurat, por duhet të minimizohen rreziqet që amnistia ka. As you know, the government has initiated consultations on this draft law. Siç e dini, qeveria ka nisur konsultimet mbi këtë projekt ligj. Ne jemi ftuar që të marrim pjesë në këtë konsultime dhe ne kemi ofruar komentet tona për qeverinë mbi këtë çështje. Ne kuptojmë se në këtë moment qeveria po përpiqet të rrisë të ardhurat dhe kjo perceptohet si një mundësi. Ndërsa fryma e këtij projekt ligji ka një sër rrisqesh të lidhur me të dhe ne ja kemi komunikuar qeverisë vendimin që do të merret të ketë të gjithë informacionin e duhur, duke minimizuar këto rreziqe gjatë përpjekjes për të marrë maksimumin.
Në kushtet e një krize globale, Banka Botërore thotë se inflacioni i lartë i ushqimeve dhe energjisë mund të çojë drejt varfërisë një pjesë të madhe të njerëzve të grupeve të cunueshme. Sipas Hilda Shiakut, ekonomiste e lartë në Bankën Botërore, skema e ndihmës ekonomike duhet i përshtatet situatës së rritjeve të çmimeve. Inflacioni i ushqimeve dhe energjisë janë pikërisht ato faktorë të cilët mund të çojnë drejt varfërisë një numër relativisht të madh të njerëzve. Skema e ndihmës ekonomike dhe asistencë sociale për të varfrit duhet të përgatitej për një fenomen kur kur shumë qytetar bien në kufirin e varfërisë me shfaqjen e rreziqeve të reja në horizont. Dhe kjo kërkon një përgatitje të instrumentave, të sistemeve të informacionit për të matur dhe për të parë, për të vlerësuar në kohë se kush janë shtresat që ndikohen nga goditjet mundshme që shfaqen në horizont. Kjo krize çmimeve sipas Bankës Botërore do të ndikojë në ngadalësimin e rritjes ekonomike që për vitin 2022 do të jetë në 3.2%, ndërsa për dy vitet e ardhshme do të jetë më e ulta në rajon. Ne kemi ripar rritjen ekonomike për Shqipërinë në bazë të faktorëve që lidhen kryesisht me mjedisin e jashtëm, po dhe me nga ana e mjedisit të brendshëm në lidhje me një presion të shtuar të nivelit të çmimeve që është i pa precedent për vendin tonë, që ne presim që të vijojë edhe në vitin 2023. Përballë goditjeve aktuale, Shqipëria sipas Bankës Botërore ka nevojë për politika dhe reforma që nxisin rritjen ekonomike. Shkëmbeni në reklama, kthehemi pas pak bashkë në rubrikën Opinion.